më vërtet unë vetë ju befasona me këtë gjë. Derisa sa i përket këtyre gjëra që tha edhe Blendi, më pajtona me të. Por ata e dinë më mirë se pse edhe qysh i kanë bërë gjonat, kështu që nuk duhet të futem në atë analizë që ti kritikoj klubet ose drita ka bërë punën e vet sepse ju ka dashur fitoria. Por llopi të jetë më shumë të ketë prioritet në kupë sesa në kampionat derisa ndodhet në pozitat e rrezikuara për me ranga kategoria, një klub me emën siç është Llopi, edhe me ata futbollistë shumë kualitativ që i ka, nuk e di, tash ata e dinë më mirë llogaritë e veta se si kanë bërë. E imja është vetëm me dëshiru sukses sikur dritës në ndeshjen e kthimit që e ka në Sloveni, si Llopit për. Që ti po mendon që interesi i skuadrës së Tarapatinës apo fokusi i skuadrës së Tarapatinës është në kupë, jo në kampionat? Po kjo dukt edhe me dy lojët që i boni me dritën, domethënë shkosh te drita të fitosh në dritë edhe të vish në shtëpi edhe të humbësh nga drita, aq lehtë me të vërtetë mu m'vjen për mu befasu. Sepse gjaja e parë është që më e rëndësishme është mbetja në litë se sa të unë të shkoj në finalet kupës ose shkoj në Evropë, se çam duhet mu kupa ose çam duhet mu Evropa nëse unë e bin nga kategoria. Derisa vjet ka qenë në një pozitë tillë. Derisa vetëm në barazh e ka siguru mbjetesë. Edhe me shumë vështirësi, derisa ishte me penallti. Kështu që nuk ka asnjë gjë lehtë edhe nëse do shkosh në barazh me ekipet që janë ligë të parë ku ka shumë kualitet tash se më shumë se vitin një vit më herët. Do jetë shumë e vështirë, por treneri Taheri din më mirë se ne derisa i ka bërë llogaritë e vet. Okej. Dritan?